shteti është dërzuar bandave dhe krimit, sot drecësia merët me një parfum. Uh, Uthira sot në spak me akuzën që sharake që më ka bërë policia politike e tiramës, me akuzën që sharake që më ka bërë ministri vegel i krimit organizuar, dhe spak uh, qytitërisht vjet me njëherë në levizje, sa herë opozita politike, shqetson uh, narko parlamentin, sepse ju prisha aroma e narko e lisës e 5 milion erove, dhe për djetra pa di që ka bërë grupi parlamentar për miljarda uh, që janë vjedhur qytetarve shqiptar, spaku t'i duhen me djetra vite ose nuk këragon. Uh, pse nuk vepron spaku ndaj vlajtë të kërëministrit pse nuk vepron spaku dhe nuk thret e diramën për inceratorët për portin e Durrësit? Pse nuk thret spaku Belinda Ballukun uh, për që me një dërrën të, të lapsit fitoj 50 milion euro për tunelin e Llogaras? Pse nuk thret spaku Ulsi Manjen për dosjen 184? Pse nuk thret spaku uh, Erion Veliajn, Gerda Manasiliun, Frida Kritsen për vjedhjen e fondeve të Bashkimit Evropian? spaku duhet të ketë prioritet luftën kundër krimit të organizuar, kundër korupcionit, dhe jo të meret më akuzat që sharake, dhe jo të meret një drejtësi e telekomanduar që përdorën nga djerama për të goditur deputetet e opozitës, sepse unë